Maqedonia miratoi propozimin francez, vjen reagimi i menjëhershëm i presidentes së Komisionit Evropian. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dhe komisioneri Oliver Verhelyi kanë reaguar në lidhje me miratimin e propozimit francez nga Parlamenti i Maqedonisë së Veriut. Ishte një mundësi historike dhe ju e kapët atë. Një hap i madh në rrugën tuaj drejt një të ardhmeje europiane. E ardhmja juaj. Shprehet von der Leyen.